më i mirë pajisur për ta bërë këtë se sa ju. Jetoni me përditshmërinë e qytetarëve. Jetoni me përditshmërinë e problemeve të tyre, por ndryshe nga ta keni mundësinë që këto probleme t'i denonconi me zë të lartë, jo vetëm në mbledhjet e këshillave bashkiak, por në çdo forum tjetër të mundshëm. Duhet pra një mobilizim i ri energjish. Dhe për këtë pa diskutim, duhet një fokus, një përgatitje e mirë nga gjithë secili prej jush, në veçantë në prag të rishikimit të buxhetit të vitit 2024. Kjo ka qenë dhe tema që ju ka mbledhur në disa trajnime në praninë e IRI-t dhe donatorëve të tjerë, të cilët tashmë e kanë konstatuar publikisht, siç bëri Banka Botërore, dështimin total të reformës territoriale. Jo thjesht agendën politike të kthimit të territorit dhe të menaxhimit të territorit në një shtojc, një aneks të manipulimeve elektorale për zgjedhjet përgjithshme, por dështimin total me decentralizimin, cili në vend që të çonte më shumë kompetenca dhe pushtet tek bashkitë në funksion qytetarëve, i ka bërë ato më jo transparente, më të bunkerizuara dhe siç kemi parë qartësisht në rastin e bashkisë Tiranës, dhe nuk është i vetmi rast, por është më flagranti, i ka kthyer në grupe të strukturuara kriminale. Qytetarët e din, dhe ne duhet ta themi me zë të lartë, që një grup i strukturuar kriminal si ai i bashkisë Tiranës rriti taksat. To taksa i kanalizoi në xhepat e një grupi njerëzish që janë drejtorët e kryetarit të bashkisë. Në një filozofi të pastër vetë shërbimi, taksat i marrim nga qytetarët, por me që t'i kthejmë tek qytetarët, i bëjmë pasuri tonat. I bëjmë hotele, i zhvasim dhe i depozitojmë llogari bankare.